Menu e përzjedhur me mjaft kujdes, muzik live, numra humori, si dhe shumë surprizat e tjera i presin qytetarët në hotelet dhe resortet e Durrësit. Strukturat akomoduese janë shumë të kënaqura me rezervimet, sidomos për natën gala të vitit të ri. Për datën 31 deri tani jemi 100% rezervuar. Këtë vit, ndryshe nga themi 2 vitet para arse, shpania është rase të huaj. Kemi diku te një grup të 200 persona bullgar dhe nga Slovenia, të cilët kanë vendosur ta festojnë vitin e ri në Shqipëri. Kanë marrë një paketë traditore, të cilët përveç se do festojnë darkën gala dhe ditët e tjera do t'i shfrytëzojnë duke parë, po themi, qytetet e Shqipërisë, Krujën, Beratin. Pjesa më e madhe e qytetarëve që nuk do t'i kalojnë festat në shtëpi, kanë rezervuar jo vetëm mbrëmjen gala, por edhe shëndrimin në hotele në datat 1 dhe 2 janar. Themi është bërë një traditë, datën 31 e festojnë shqiptarët e Shqipërisë nëpër zakonisht nëpër restorante, nëpër hotele, ndërsa shtetësit nga Kosova preferojnë më shumë datën 1. E kanë si traditë që datën 31 e festojnë në shtëpi dhe në datën 1 nisën për të ardhur në, po themi, në hotelet e Durrësit dhe në restorantet e Durrësit për të kaluar darkën gala, që për ato data 1 është, po themi, festa, po themi, jashtë shtëpisë. Shifrat paraprake flasin për afërsisht 5.000 rezervime në hotelet e restorantet e Durrësit për mbrëmjen e 31 dhjetorit. Çmimet variojnë sipas menus, nis nga 50 euro për person deri në 150 euro. Operatorët turistik thanë se përpos vendasve në Durrës do të festojnë dhe shumë turistë të huaj, sidomos nga vendet e Ballkanit.